Si çdo ditë kemi hapësirën e dedikuar kampionatit e Europian. Shkojmë shpejt me një lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Dëfrimet Hasani, të cilin e kemi në Gjermani, dhe që sa herë lidhemi themi sa qejf që jeti edhe dhe përjeton në vetë partë gjithë përvojën fantastike. Dëfrim, përshëndetje, mirë se vjen në jetë shqiptare. Përshëndetje Andri, Lona, përshëndetje shqiptare, përshëndetje shqiptar kudo që jeni. Nga Düsseldorf. Ku të kemi sot? Düsseldorf. Ku je vendosur? Ku je vendosur? Jam në Düsseldorf dhe kam rezervuar një surprizë për juve. Po pra, doni të zbuloni diçka. Shqiptari i par që takova në Düsseldorf është një zotri burr, është nga Podujeva, një bio, shqiptar bio, i cili shikoni çfarë ka bërë. Enkas për Euro 2024 ka gdhendur shqiponjën në kopshin e tij, operatori Agron Hoti më ndihmon. Ua, sa bukur. Kjo është surprizë. Është ekskluzive për jetë shqiptare. Kjo është mrekullia që nga duart e tij ka bërë këtë shqiponjë. Nuk e di nëse e ke pranë zotërin për të na prezantuar Dëfrim. E ke pranë? Atë ja ku është edhe personazhi, do ta sjell këtu, do ta keni në safir. Është ndjekësi më i rregullt i emisionit jetë shqiptare. Përshëndetje sot. Në mënyrë speciale. Përshëndetje. Të falenderojmë pafund. Edhe mirë se erdhët. Atëre ti ja ke një kufje, po. Po. Përshëndetje nga jetë shqiptare, nga Andri dhe unë. Përshëndet po që qëtë dytë, edhe neve ju përshëndesim nga Düsseldorfi, juve në suven studio të perandorisë televizive shqiptare radio televizive. E vlerësojmë pa fund, nga të rëgoni pak në lidhje me instalacionin që keni realizuar aty sa ko ju ka marrë dhe cile ishte ajo shkëndia që qoj drejtë realizimit saj? Po shkëndia është qysh nga ajë ngjizja në barkun e nonës që me qenë shqiptari vërtet, është kjo shqiponje është e punume komplet pe metalit që nuk ndryshket, edhe është e gjitha pjesë e saldume e bome bashkë. A keni ndjekur ndonjë ndeshje në stadium gjatë këtyre ditëve? Keni bërë tifo nga afër për skuadrën tonë? Fatkeqësisht nuk e kam pasur mundësinë me qenë aty, për shkak të objektive, për shkak të punës, mirë po, Düsseldorfin nuk do ta lëshojmë pa vizitu edhe stadione. Do ta ndjek ndeshje me Spanjën, sepse është një tifozit shmendur i kombëtare, si simbolive kombëtare. Nëse shikon shtëpinë e tij, Andri, e ka të gjithën me flamuj. Balkonin, ja, operatori mund të më ndihmoj pak, shikon një balkonin. Po. Balkoni i shtëpisë së një shqiptari nga Podujeva, në Düsseldorf. Fantastike. Shumë admirim. Shikoni, brenda, po të futësh të shtëpi, edhe pultin e televizorit, edhe pultin e ka kuqezi. Koltukun ku ulesh, është kuqezi. Sa interesant. Në shtëpi ka vendosur një kornizë e gjitha kuqezi. Një mikrofon shqiptare. Çdo gjë është kuqezi. Dhe kur kam parë edhe aty ku del RTSH, edhe atë e ka bërë kuqezi, sinjali që i dhe. I është zakonshme i rritur me RTSH-n, madje t'ju tregoj një gjë interesante. Po. Ka patur ditëlindje para pak ditësh. Unë do të vanis me foto, sepse sa po erdha, sa po mbrita, kisha 2 minuta që mbrita, s'kisha ko. Dhe fëmijët i kanë bërë tortën me simbolin RTSH. Sepse ky njeri, që kur ishte fëmijë, ngjitej në listë për të rregulluar antenën që të shikonte televizionin shqiptar. Është rritur. Po do donim të aftonim zotërin një ditë në Tiranë dhe të vizitonte nga afër edhe ambientet e televizionit. Patjetër. Edhe një intervistë në emisionin e tij të preferuar. Pse jo, dhe ta kishim në studio. Dëfrim, e di për çfarë tjetër ta kam zilin përveç faktit ndjesë ndërpreva zotërin. Po mund ta them më vonë mendimin. Lola, thua çfarë duash, se ky është një shqiptar. Andre, ju një shumë mirë, ju ndjek çdo ditë. Është e paevitueshme kurdo që të vej, edhe pse kam qenë në Tiranë, mirë, po nuk e kam pas mundësinë për me vizitu radio televizionin shqiptar, sepse është televizioni im. Dhe do t'jesh mik yni, do t'jesh mik yni, publikisht po ta bëjmë ftesën. Je ftuar në radio televizionin shqiptar dhe në programin Jetë Shqiptare. Unë sot i sola një bluzë të kombëtares, ja bëra dhurat në emër të Radio Televizionit Shqiptar. E meriton. Ja, mos e merituar. Sepse e meriton kjo njeri. Absolutisht. Ndërko, Dëfrim, çfarë mund të na thuash në lidhje me pak sa mund të themi nga pika që morëm dje nga ndeshja me Kroacin? Po, atëherë Sabri do na lesh pak, vetëm për të raportuar për ndeshjen. Falenderoj. Më fal, Dëfrim, të pyes edhe njëherë, zotria e kishte emrin Sabri apo jo?
Sabri Haliti. Nuk keni parë gjë akoma, sepse Dortmundi dhe Hamburgu vërtet kanë shkëlqyer, por këtu janë masa të jashtëzakonshme, pasi është edhe një klub futbolli, Kosova Düsseldorf, që ka patur një sukses, është ngjitur në ligën e Land Liga që quhet këtu të gjithë rajonit këtu, dhe ka një klub të jashtëzakonshëm. Ata kanë bërë një organizim perfekt me flamuj, me banderola, me gjithçka. Do të jetë Düsseldorfi surpriza e Shqipërisë në Euro 2024. Dhe shpresojmë vërtet që të mund marrim edhe ato pikët e dëshiruara për të kaluar grupin dhe për të kaluar në fazën tjetër të këtij kampionati. Ne do të falenderojmë Dëfrim edhe për këtë komunikim të sotëm. Ajo që doja të thoja pak më përpara, përveç faktit që të kemi zili se je aty në Gjermani dhe po përjeton nga afër të gjitha emocionet e kombëtare, son të kemi zili dhe për një fakt se ne në Tiranë sot po përjetojmë temperatura sahariane, ndërsa aty të shohim të veshur me xhaketë. Jo, dua të vesh dhe xhupin, por e veshët xhaketën vetëm për efekt televiziv. Ndërkohë, kam të qartë se janë temperaturat. Operatori Lagor Hoti, jemi me xhup, vrapojmë nga një qytet në tjetrin, nuk dim të ndalmi maratonomak të Gjermanisë dhe të kombëtarës. Ndërkohë, Dëfrim, më lejo edhe të përgëzoj për punën e shkëlqyer që po bëni ti dhe gjithë kolegët, po meqense bashkë kemi komunikuar çdo ditë dhe për çdo informacion ekskluzive dhe personazhe që na sjell, kështu që shapo për gjithë punën e bëni. Bravo. Falenderojmë përzemërsisht shumë. Shumë faleminderit bashkë në rrjetet sociale tek Instagrami në Radio Televizion Shqiptar atë çfarë ishte postuar për atë çfarë realizuam dje në stadium. Edhe më bot lotoj sërish. Ishte fantastike, ishte fantastike. Dëfrim, përshëndesim nga Tirana. Të përshëndesim punë të mbarë në vazhdim të gjohemi. Ju përqafoj nga Düsseldorf, ju përshëndesim edhe nga ne. Edhe ne. Do të shkojmë shumë... Jetë shqiptare në Düsseldorf. E kemi thënë, do mbetet moto. Düsseldorf, përshëndesim. Miru pafshim. Shkojmë tani pak në reklama. Shkurt. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim.